O Marin Mema, hajde mor vlla këtu në Tripoli, hajde. Hajde të shohësh rrënjë shqiptare ku 30-40% kanë akoma mbiemrin tonë. Këtu jemi në një studio të një piktori me origjinë nga anët tona, edhe ku e keni dhe veshjen libiane. Shiheni këtu ku e keni edhe këtë librin e këtij zotnisë. Shikojeni këto tre peshqeshe që na i ka dhonë ky ky piktor e ky artist i madh me rrënjë shqiptare. Se mos menoni se s'kemi burra të fortë, re. Shikoje, ja ku e kemi dhe Arnautin tjetër, kampion bote peshngritjes, që e ka dhe i vogël. Po, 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 i gjysë metri krahun. Shive, shive, shive. Në Amerikë, mër zotni, në Amerikë, nuk e kam ditë që është Arnaut, se për zotin, ha? E, ka lezet! Ja dhe shqiptarja që ndaloi e emocionume nga monologu im dhe më thot, edhe unë jam shqiptare, edhe unë jam Arnaute. Ej, e kuptoni që jemi ne për botën? Khaireddin Barbarossa. Marin Mema, do vim bashkë në Libi t'jap fjalën në qoftë se gjen kohën. Respekt dhe xhan.